وعلى رسول الله أما بعد. Gjatë shpjegimit të fjalës së Allahut të lartësuar, Kalla idha balagati taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saq bis-saq ila rabbika yawmidhin al-masaq. Nuk është ashtu siç mendojnë kafirat se s'ka ringjallje, gjykim dhe llogari. Kur t'i arrijë njeriu të shpirtin në gryk, kur t'i arrijë njeriu të shpirtin në gryk, do të thuhet a ka rukjexhi, a ka frymtar për t'i bërë rukje, a ka mjek ta mjekoj për të shëruar. Ndërkohë njeriu që është duke vdekur i arrin shpirtin në gryk, shikon melajket e vdekjes dhe kupton mirë, është plotësisht i bindur se është momenti i ndarjes nga dynjaja. Wa dhanna annahu al-firaq. Bashkëngjitet dita e fundit e jetës së tij në këtë botë me ditën e parë të ahiretit. Waltaffat as-saqu bis-saq. Dhe udhëtimi i njeriu është për tek Zoti i tij. Njeriu, pra shpirti i njeriu do të çohet për tek Zoti i tij sipas një shpjegimi. Ibn Kathiri ka sjell pra gjatë shpjegimit të ajetit dhe njeriu çohet për tek Zoti i tij, domethënë shpirti i tij çohet për tek Zoti i tij. Hadithin e Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, i cili flet për udhëtimin e shpirtit drejt qiellit pas vdekjes, pasi ndahet nga trupi. Në fillim të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka folur për shpirtin e besimtarit dhe pastaj ka folur për shpirtin e kafirit. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu ka treguar, thot, dolëm bashkë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të përcillnim gjenazën e një ensariu. Arritëm tek varri, por varri ende nuk ishte bërë me lahd. Lahdi është një xhep i pjerrët që bëhet në fundin e varrit nga ana e kibles, ajsa zë kufomën. Pra, bëhet varri, bëhet dysheme e varrit, pastaj anash nga ana e kibles bëhet një xhep i pjerrët për të zënë trupin e të vdekurit, quhet lahd në gjuhën arabe dhe është më i mirë se sa shaku, kanali që hapet këtë dysheme e varrit. Edhe pse të dyja format janë të lejueshme, ndërsa në vendin tonë përgjithësi nuk bëhet as lahd, as shaq, as kanal mest. Nuk praktikohet as kjo, as ajo, përveç në vllai musliman, vëllezërve musliman që kanë filluar të praktikojnë lahdin. Thot ende si shë bërë lahdi, ullë profetis së rëdhoni, përse më drejtim të kibles. Ne ullëm, thot rreth ti, kishim i qetësit madhe, ka enë ala ruusin e të tajrë, si kur të kishim shpendët mikok, pa lëvizje. Profetis së rëdhoni, aleyhi vësallem, thot kishte një shkop në dorë dhe filloj të godiste me të tokën. Filloi të shikonte nga qielli, të shikonte nga toka. Të ngrinte shikimin nga qielli dhe ta ulte nga toka 3 herë. Pastaj tha: "Istaidhu billahi min adhabil qabr." Lutjuni Allahut të mbrojë për dënimin e varrit. Këtë e përsëriti 3 herë. Dhe tha: "A'udhu billahi min adhabil qabr." O Allah, të lutem më mbroj për dënimin e varrit. E tha këtë 3 herë. Pastaj tha, inna l'abda l'mu'mina, idha kane fin qita'i min e dunja, wa iqbali min e l'akhirati, nezalat i lejhi melaiketun min e sëmai bildun vujuhi, ka enna vujuha humu shems. Thot kur robi besimtar është duke
u shkëputur nga kjo botë dhe duke kaluar për në ahiret, për kur është momentin e vdekjes, kuptohet, i zbresin nga qielli me lajke, me fytyra të bardha, për besimtarin, me fytyra të bardha, fytyrat e tyre shkëlqejnë si dielli. Ma'ahum kefenun min ekfanil gjenne, wa hanutun min hanutil gjenne. Me vete, kanë qefine për gjenneti dhe erë të mirë prej gjenneti. Me lajket që zbresin janë meleku i vdekjes dhe ndihmësit e ti. Thot që ndrojnë largë ti, ajsa largësia ku arrin shikimi, ku arrin shikimi ti. Dhe i afrohet meleku i vdekjes. Dhe i thot, e jetu hen nefsut të jibë. I thot, o shpirti mirë, ose o shpirti qetë, u khrugji ila maghfiratin min Allahi wa Ridwan. I thot, dil për në faljen e Allahut dhe kënajsin e ti. Kale fe të khrugj fe të silu kema të silu il katratu min fiji si ka. Shpirti ti thot del me i lehtësit madhe, ashtu sigur se del pika e ujit për i grykës së shakullit. Shakulli, caliku, e në lëkure ka që ndikur. Si që dhe pika e ujit me i lehti dhe butësi shumë të madhe. Thot momentin kur del shpirti ti, ju salli alejhi kullu melekin bejnë sema i vel ard. Gjdo melek, nërmet qjellë dhe tokës, bën lutje për ta. Wa kullu melekin fi sema, dhe gjdo melek në qjellë bën lutje për ta. Wa tuftahu lehu abwabu sema, dhe hapen për të dyert e qjellit. Wa ma min ehli babin min abwabi sema, illa wa hum yatamannawna an yu'raja bi ruhihi min qibalihim. Dhe banorët e gjdo porte, ose rojët e gjdo porte, të portave të qiellit, dëshirojnë që shpirti i tij të ngjitet nga ana e tyre. E kap meleku i vdekjes, shpirtin e këtij e kap, dhe me ta kap meleku i vdekjes, e marrin ndihmësit e tij dhe e vendosin, do nuk e lanë në duart e tij as edhe sa një hapje mbyllje syri. E marrin edhe e vendosin në qefinet e xhennetit dhe në atë erën e mirë të xhennetit. Dhe del prej ti, ke atyabi nefhati miskin wujidat ala wajhi al-ardi. Të del prej ti një aromë, si aroma më e mirë e miskut që gjendet mi faqen e tokës. Por, këtë e ndjen me lajket. Dhe sa herë që kalojnë pranë një grupi, prej grupeve të melajkeve duke u ngjitur drejt qiellit, thonë, ma hadhihi ruhu tajjibe, që është ky shpirt i mirë? Fequlune fulanu ibn fulan, thonë, filani, biri filanit, përmendin emrin më të mirë me cilin ky njeri thirri në të botë. Fejetune bihi, babes sema fejesteftihune fejuftahule. Shkojnë ke qielli i dynjos. Kërkojnë të hapet porta i qiellit dhe hapet porta i qiellit për ta. Kjo është hulltimi i shpirtit besimtarit drejt botës e qiellit. Hapet për të porta i qiellit. Wa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha. Prej çdo qielli atë do ta shoqërojnë, do ta përcjellin më të afruarit me lajket, më të afruar tek Allahu i lartësuar. Deri ke qielli tjetër. Derisa të përfundojnë të arrijnë tek qielli i 7. Kur arrijnë tek qielli i 7,
Do të thotë Allahu i lartësuar, u këtubu kitabe abdi fi illijin, wa ma edrake ma illijun, kitabu mërkum, jeshëduhu l'muqarrabun. Do të shkruajeni përfundimin e robit tim në illijin, vendi me i lartë në gjenet. E ku e diti se ç'është illijin, që ta shpjegoj ty ç'është illijini. Përfundimi tyre është i shkruar, kitabu mërkum, është i shkruar në liber, jeshëduhu l'muqarrabun, dhe dëshmitarët të ti janë me lajke të afruar të këllahun subhanahu wa ta'ala. Dhe pastaj Allahu i lartësuar thot, a'iduhu ila al-ard fa inni wa'adtuhum anni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha ukhrijuhum taratan ukhra. Sot ktheheni robin tim në tokë, domethënë shpirtin e tij ktheheni në tokë, sepse un kam premtuar se prej toke i kam krijuar, në të do t'i kthej. Pas vdekjes njeriu varroset në tokë dhe bëhet dhe. Në tokë do t'i kthej dhe prej saj do t'i nxjerr përsëri. Dhe kështu shpirti besimtarit kthehet tek trupi i tij. Por tashmë bashkimi i shpirtit me trupin nuk është i ngjashëm me bashkimin e shpirtit me trupin gjatë jetës së kësaj bote. Shpirti me trupin ka një kontakt gjatë jetës varrit, por nuk është si kontakti në këtë jetë. Është i ndryshëm. Si veçantë, i takon jetës së varrit. Ne se kapim dot atë realitet, por ajo është i saktë, sepse është përmendur në hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kthehet shpirti në varr, bashkohet me trupin. Dhe i vin dy melek të ashpër, e ulin dhe i bëjnë pyetjet. Në një hadith tjetër është përmendur se emrat e këtyre dy melekve janë Munkar dhe Nekir. Ky hadith është hasan, hadithi në cilin përmenden emrat e tyre. E marrin pyetje dhe i thonë: "Kush është Zoti yt?" Thotë: "Rabbi Allah, Zoti im është Allah." "Kush është feja jote?" Thotë: "Rabbi el-Islam." Thot, feja ime është Islami. I thonë, men hadhe rrajullu ledhi bojit e fikum, ku që është ki burri që është dërguar të kjo? Thot, hua Rasulullah, gjaëna, bilhuda. Thot, ajo është i dërguar e Allahut, në ka sjedhë ullzimin, si një transmitim tjetë, thot, ajo është Muhammedi, është i dërguar e Allahut, një hadith tjetë në fjallë. Pra këto e në tri pyetjet e varrit që do i bëhen çdo njeriu në varr: kush është Zoti yt, kush është feja jote dhe kush është i dërguari yt. Besimtari do përgjigjet, siç e tham. Kafiri s'do arrit përgjigjet dhe munafiku. Dhe përmendim këto në fjalë më pas. Pastaj i thuhet: "Wa ma ameluk?" Që janë punët tua? Thot: "Qara'tu kitab Allahi fa amantu bihi wa saddaqt." Do të kam lexuar librin e Allahut, i kam besuar. Thot Allahu lartuar, sadaqa abdi. Thot robi im ka thënë vërtetën. Fa albisuhu min al-janna wa afrishu lahu min al-janna waftahu lahu baban min al-janna. Qala fa yatihi min rouhiha wa tibiha. Wa yufsahu lehu fi qabrihi madda basarih. Thot, Allahu lartuar të vërtetën ka thënë në robim. Prandaj, visheni atë me roba për gjenetit. Shtrojni ati shtroj për gjenetit. Hapini ati një port nga gjenetit. Dhe kështu do t'i vi era e mirë, aroma e mirë e xhenetit. Dhe do t'i zgjerohet varri
aq sa largësia e shikimit të syrit. Në një transmetim tjetër thuhet i zjerohet varri 70 para krah dhe i bëhet dritë. Kjo i përket jetës varrit, por është realitet se njeriu për shembull ka përjetime në ëndra që njerëzit që janë pranë nuk i kuptojnë. Por ëndrat janë të vërteta, se ka ëndra që dalin siç i ka parë njeriu. Në ëndër, njeriu ka të bëjë më shumë me anën shpirtërore se sa fizike. Janë përjetime shpirtërore ëndrat. Dhe jeta e varrit është më shumë shpirtërore se sa fizike. Në parim, në origjinë është jetë shpirtërore, por ka edhe përjetim fizik, jeta e varrit. E rëndësishme realitetin e saj e di vetëm Allahu i lartësuar. I zjerohet varri dhe i bëhet dritë. Dhe pastaj do t'i shfaqet një burrë në fytyrë të bukur, hasanul wajhi, hasanul thiyab, tayyibur raiha, do t'i shfaqet një burrë me fytyrë të bukur, me rroba të bukura dhe me erë të mirë. Dhe do t'i thotë ebshir billadhi yasurruk. Do të merre lajmin e gëzueshëm. Ebshir bi ridhwanillahi wa jannatin fiha na'imun muqim. Merre lajmin e gëzueshëm se ti ke me qenë banor i xhennetit ku do të kesh begati dhe mirësi në vazhdimsi pa ndërprerje. Thot wa anta fabasharaka Allahu bil khair. Edhe ty Allahu të gëzof me të mira. Kush je ti? Sepse fytyra jote ndjell të mira. Do të thonë të regon mirësi, thot unë jam puna jote e mirë. Ma alim tuk e illa seriën fi taatillah, batien fi maasijetillah. Thot, ti nëzitoje në veprimin e punëve të mira. Dhe ruheshe nga punët e këshia, prandaj Allahu lartësuar shpërbleu kështu. Pastaj, Allahu lartësuar thot, hapini robit tim, një dritare nga xheneti dhe një dritare nga zjarri i xhehenemit. Dhe i thuhet për xhehenemin, thot, ai do të kishte qenë vendi jot, po të kishte kundërshtuar Allahun, por ti je bindur Allahut dhe ai është vendi jot në xhenet. Kur shikon vendin e vet në xhenet, begatit që ka për të pasur në xhenet, thot, Zoti im, bëje kiametin, rabbi ajgjil kiame sa, thot bëje sa më parë kiametin, kejma ërgja ila ehli wa mali, në mënyrë që të kthehem tek familja dhe pasuria ime, por do t'i thuhet, uskun që të cohu. Dejtu, këtu më baron të regimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam mbi udhëtimin e shpirtit. Në mësimin e ardhshëm, insha Allahu ta'ala, do t'u flasë për pjesën tjetër që është udhëtimi i shpirtit të kafirit. Elus Allahu lartësuar që ta marrë shpirtin si besimtar, walhamdulillahi rabbil alamin.